iraniane, aty ku ka shkuar edhe policia, janë forcat e policisë të pranishme. Kujtojmë vendimin e qeverisë shqiptare, bërë të ditur përmes kryeministrit Rama ditën e djeshme për sa i takon sulmit kibernetik, ku Shqipëria ndërpret marrëdhënie diplomatike me Republikën Islame të Iranit. U bë ditur kjo nga ana e zotit Rama, ku ju la afat 24 orë stafit të ambasadës iraniane për t'u larguar, pra për të liruar zyrat e tyre. Është e gjithë zona e rrethuar, siç e shikoni, është parë mbrëmjen e djeshme, por edhe orët e para të mëngjesit sotëm se si po boshatisej ambienti i ambasadës iraniane, teksa dilnin objektet ndryshme pra prej andej, në kuadër të urdhrit dhe të vendimit të marrë nga qeveria shqiptare. Shihni, automjetet e policisë janë të shumë në numër forcat e policisë. Siç e shihni, jemi me pamjet nga ambasada iraniane. Ka patur një vendim i cili është marrë rreth mesditës, ditës së djeshme, bëri ditur edhe nga kryeministri i Shqipërisë, por pati edhe një përgjigje nga ana e Iranit për qeverinë Rama, duke i quajtur një veprim të pamenduar mirë. Ndërsa në Tiranë, pra në mbrëmjen e djeshme, personeli ambasadës iraniane në Tiranë po përgatitej për të lënë godinën në bazë të vendimit të marrë nga qeveria shqiptare, Ministria e Jashtme e Iranit konsideroi pretendime të pabaza, akuzat e autoriteteve shqiptare dhe një veprim të pamenduar dhe dritëshkurtër në marrëdhëniet ndërkombëtare ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Në deklaratën e Ministrisë së Jashtme iraniane pretendohet se vendet të treta që mbështesin terrorizmin kanë luajtur rol kyç në vendimin e gabuar të Shqipërisë, ndërsa shtohet mëtej se si pasaj deklaratat e shpejta të Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit në mbështetje të vendimit të Shqipërisë, deklarata tregoi një komplot dhe fushat të re kundër Iranit. Është kjo kundër përgjigje e dhënë nga qeveria e Iranit duke reaguar në këtë mënyrë. Por me sa duket stafi i ambasadës Iranit në Shqipëri, në Tiranë, është njoftuar para se të bëhej publik vendimi nga ana e kryeministrit Rama. Ndërkohë, shkëputemi nga këtu për të ndjekur konferencën e për